Gjirokastra nuk njihet. Gjirokastra nuk njihet. Gjirokastra është bërë e jashtëzakonshme. Domethënë të gjitha fjalët e mira i kemi thënë, do t'i themi dhe nuk do kushojmë të thëni. Dhe do t'i shikoni të gjitha në dritare e televizion, shoqëruar me figurën që s'na le të gënjejmë, por nuk do lëmë pa thënë edhe një gjë që ose tham tani nuk është, mund të thoshim, po e themi që ta rregullojmë. I shikoni këtu, unë ima këtu ndalën të huaj pa fund, pa fund, pa fund, dhe duen të gjithë të marrë një copë gjirokastre, një copë parajse me vete. Ja. I shokin këtu edhe thonë, përveç të ushqimet e mira që të qitë, rikote gjirokastres, o shafin e gjithë të tjera atë që ka të do, edhe që të ngopin shpirtin, në të gjithë në puna dhe barku. Unë e mbarë, si e një mirë? Ja, kjo është tradicionale e qita, kjo është një mrekulli. Qifqia, qifqia, lumshin duar. Përveç të gjërat mira që janë autentike gjirokastrite, ka tre gjëra, si këto këtu për shumë, që nuk janë gjirokastrite, por janë turke. Këto ma pranuan njerëzit që punojnë. Ma treguan, ma pranuan, më tha nuk jau themi turistëve dhe ne nuk po e themi anglisht, po e themi shqip. Po e themi shqip për vete, që një ditë kjo të regulohet. Duhet të provojmë, nuk mund të shesim të gjithë, ca njerëz duhet të provojmë. Unë shes, prodhimi im është të shes, këtë ditë bëj unë, të tregoj sa e bukur është të vëndë, ta nxjerë në vitrinë dhe të flasë, po ka ca njerëz, që duhet punojnë e duhet vlerësuar puna, e duhet paguar shumë për atë punë, e për atë mund. Që të mos nëllit pastaj që të shesim këto që vinë në Turqia, të themi, ajde s'ka gjë se nuk e din ata. Ata nuk e din, po ne e din. Ne duhet qesim një copë Shqipërie, një copë gjirokastre, pak identitet. Si shbëj me qifqit që nuk i njejmë ato tigante vjetër, në ato historita vjetra me glikot, tani ka ardhur koha të bëjmë edhe me punët artizanale. Por që kjo të ndodhi, duhet vlerësuar, duhet vlerësuar puna e ati që e bënë. Pa pasur vlerë puna, kjo nuk do ndodhi. Do vazhdojmë qesim madhe në Turke për të thënë janë identitetin, sepse ata janë me radhë, janë me radhë, të gjithë i duhet ndenjë. Po nuk duan të vdenjë, të shqip, duan shqip.